Atëherë, jemi duke folur për lotin e parë, atë që unë ju thash që e kam inspektuar pak ditë më parë, bëhet fjalë për 5 kilometrat e para që janë nga zona e Labinotit dhe në vazhdim. Ndërkohë, ajo nuk është rruga Elbasan-Prenjas, sepse i bie rëndësia nëse quhet e tillë, është korridori 8 për të thënë drejtën. Është ai korridor i cili do të lidh Durrësin me gjithë pjesën tjetër të rajonit, siç është Maqedonia e Veriut, ku ne do të kemi edhe një port të that në atë zonë, pra në zonën e Strugës, dhe nga ana tjetër synimi është lidhja e korridorit të 8, jo vetëm përmes autostradës, atë që ne kemi nisur të ndërtojmë, ndërkohë që dhe pala e Maqedonisë së Veriut ka vënë gurin e parë themelit në 4 prill, kështu që kemi një punë të koordinuar nga të dyja palët dhe autostradat pothuajse do të mbarojnë njëkohësisht. 5 kilometrat e para, pra loti i parë, sipas të gjitha premtimeve të kompanisë ndërtuese atje, më kanë thënë gjatë inspektimit që ata do t'i tekalojnë pritshmëritë tona, duke nisur asfaltimin në muajin shtator, që për mua për të thënë drejtën është një kohë shumë e shkurtër, por në atë zonë na është shfaqur një gjeologji shumë e mirë, nuk kemi fare ndërprerje në përkantiere dhe unë besoj që edhe me hapjen e lotit dytë, i cili ndodh para pak ditësh, do të kemi një ecuri shumë të mirë në dy vitet në vazhdim. Për të thënë të drejtën, ajo që mbetet sfidë në koridorin e 8 janë dy bypasset. Është bypassi i Elbasanit, për cilin tani jemi në fazë projektimi, dhe ndërkohë pjesa e dytë e rëndësishme është bypassi i Librazhdit. Me bajpasimin e Elbasanit do zgjidhet një problematik shumë e madhe, pasi sot që flasim, i gjithë fluksi trafikut që arrin nga Tirana apo që arrin nga Rrugozhina i duhet të futet në qytet që të aksesoj pastaj lindjen e vendit, pra aksin për në Korç. Ndërkohë me bajpasimin do të jetë shumë më ndryshe. Gjithashtu duhet të bajpasuar dhe Librazhdi, se sot që flasim, të gjitha maunët, të gjitha kamionët, të gjitha automjetet privat kalojnë mes për mes qytetit duke mos pasur parametra sigurie dhe nga ana tjetër duke pasur problematika shumë të mëdha në ngecjen e trafikut. Për sa i përket kostos, për të thënë të drejtën, Sidorela, nuk e kam në këto momente parasysh sepse ato janë lote të ndryshme, por janë si gjithmonë transparente, mjafton që dikush të shikojë online se sa ka qenë çmimi i vendosur për secilin lot dhe me njëherë kuptohet.